e luftës dua të kujtoj një nga momentet që ju edhe e keni thënë më përpara, është një moment i plagosis tuaj ku ju u gjindët në rrethana që u desht ta mjekonit plagën tuaj me djath. E kam pasur po bën video virale nga njerë, e kam tregu dy raste, një ka qenë edhe në Vlanë, pas vrashës Luanit. Unë kam pasur një plagë minore, nuk ka qenë e madhe, po ajo ka qenë diku në pjesën e gjurit. Edhe, po ne unë shpata mundësi me hy kërkon diku për 50 orë. Pra mbi 48 orë, mbeta me vllaun, njëherë me e këthy, pashtaj me e vërosh, pashtaj u këthy më prapë në vendin e gjarësh, me policinë e Shqipërisë me bo vendgjarin, me bo shpjegimin e vendgjarish, edhe pas dy dite, kër u këtheva me ula, me undru pak si isha i bomi titani, me gjake me vlanë, që e kësha bojt edhe vlanë gjakë Luanin, edhe gjakën e ti e kisha në përroba në fërtrof, edhe ma boni një kusit madhe, gruja e Avdisokolit, edhe erë vakti me u pasru, po ishte me mushdi, që shëta ujtë mi atë qitë veti, edhe nuk ishte shampone këto, po ishte një sapun që kanë përdojnë me shuri për roba ose tjeder. Edhe unë e fillova me i ek teshat, po s'pujsham me i ek pantalët. Pra mu kishë në gjitë, mu kishë në gjitë në ngu shumë. Edhe njerë menova që, ati nuk ka shumë serioze, kjo edhe pravova, po kërë këtë më ratë ligë, se pili odhe, s'pa gjumë shisha, gjitha tjera. Atër atë me sapun duje zbutë, edhe dikur me në gjitë e bona. E po rashti, kjoj rashti i djahit është në Lëgjan, këta kam qenë shpinë e shacërimaj, bab dëshmori, edhe ishi burgoshër politik. Aty në au rëthum isha me kushirinin bujarin, që baba, Hilmija, me vlaun shkelzenin e nverin, edhe motrën me emën, ishin e një shpi tjetër, ne i kem thone Ibrahim Fazli e Zesh Mustafës, në fakt shkelzeni me Enverin kaloj edhe në një shpima në Gjafre Shadris, ndërso dau uti me një nipa shkujtimin e agjën rashimin e bajshin një shpi që jatë i kemë thane ishte Amasonit, për Amasonit ku, po ashtu familje shumë të respektumit, të tri e në patriot, edhe gjatë luftimeve, në një moment e kam pa në shpinë për balë një figur, që kishtë të tëmë të shprejdave, të shpërthimeve dhe shikushmeria, shumë herë u bëjke jo e mjaftushme, ose edhe nuk shishim se me të shpërthyti që ka afer, ndikon për disa minuta. Do pësohet shikimi. Dhe përshë një figur në dritarëm në i bindën që jo baba. E vëja bëj me dorë, adin, dhe atje, a i pa një për dy më shaj trëmdhën. Edhe ma heki dorën për i fërdorimit, së më isha asme e fërdor armen. Për fatë mirë nuk pa ta pasoja tjera pos dorës, edhe këta e menagjova shumë shpejtë, e amortizova dhe qysh. Sa me mujt me marë në qaj, se ti kur kje dorë në lëndume, nuk t'ja pëshikurin qaj. Edhe pas shajon e, endhe t'u mendu që jo baba. Edhe t'u i thonë, ovo s'gjuj, nej, po s'gjuj a nej, se une jam. Se ishte shumë e ngarkume. Një moment qaktum, aji polici sërb, që ishte hodhe prap tromblan. E tromblan e shpredh, edhe predha më kafin këtë pjeshen e kofshës. Edhe gjepin e kështu, kom pasha disa qilësa në gjep, i bujtojt, qilësat e shpijave të ty në kushereve. Edhe, po ajo ke plaga ma e thellë, edhe gjakdera i shumë e madhe. Edhe për shumë pak ku, qërapët edhe puqat më mbushen gjakë, se rrjedhë ke gjaku. E tani endhe kom pasha, se më karat fikë ma vonë, po jo me njëherë. Edhe dita që mu i me huve dijen që gjakderja ta i këshim kryda afshime për këto, se në kam pasë kryda me ushtinë e Jugoslavisë për para. Edhe me Shvejci, kom pa me që kam uj me enalë gjakun. Edhe aty kishte djathëri, si mozzarella, shumë i mirë dhe me ome. Po kishte djathëri që e këshin krypa ta, që stresa e mëra me djathit, për shumë djathit palohet pal-pal në tinarë, e të mëra me që eshin krypë, që ashtë e mëra ma. E ta shtë ju në shpete kam e këta edhe kam fut në mbranshme, edhe kam provu me amortizu që i menor, po me thonë dhejtën djathja dhe krypa po, e kryu në një shkum, nga e qela pas një kohë, ose jo me njëherë, pra nuk rrjetë dhe mo gjakë, pra e bo një stres mbi plagë, edhe po gjatë qëtë kohë shkom bajt përshkirt lidhë në dorë, e pas taj e kom shti edhe një përshkirt mbi këtë djathin që i me mbajte me forcu mos me ikë,
Po po një 2-3 ere e kam huvë vedien, më shë pashin kë djali agjë është bujari, bujara adine, që edhe është vla dëshmu, vla i himsh, hima vra me ishte 4 mars, në jenë vra 2 bashkëftar tjerë, Gazmin dhe Agroni, Mehmetaj, familjës Mehmetaj, po mos tishte kë bujari, unë me siguri që edhe nuk dishtë në gjallë, se kur të bjen të fikt, armisht, kuptohet, mund me në zonë të gjallë, që le momet, po a i ka vazhdu me luftu, edhe ko pashko e më ka, ka quë, e, dhe që o ka bua të zhurë. E që në ofër të jenë ato momente që mos me të lanë ikë vëmendja? Më ka hek lapin, edhe ku ta hek lapin, ti rifiton prapë edhe njëherë ato energji të e... U ka qenë po dite gjatë, 110 ditë dhe isha bo teri, e në tërë na kemë ri me shpërthyrë rëthivin për atyne, edhe që ata kanë pas shumë humbje shërpë, me thonë drejten, që kemi qenë shumë edhe të stërvitën, po edhe të pajishën me armë, mjaftushën. Stjara, Dina, duhet të plasim pak për breza të rinë. Duhet di mendimin të ndë për sa kemi arritur si shësri që ta trashëgojmë historinë tonë, pra ta mbojmë historinë tonë gjallë dhe që breza të rinë të dinë kush jemi ne, kush janë shqiptarët, çfarë kemi hequr për të përjetuar lirinë që e kemi sot? Besoj që nuk është keq, pra çdo herë ka mundësi më shumë, më mirë, më ambël, më këndshëm, po nuk është keq, me thënë drejtën edhe, është edhe kjo, edhe pa ju thonë nga njerë, ta tri fëmija, kur e shojnë e ndeshje, Kosova, Vedikan, shojnë gjare shqiptare, ndëgjojnë për, qoftë edhe nuk po flasë për herojte, për Ademja Sharin, për gjithë ta që në ndërojnë, po shojnë një ta orën, Dua Lipën, shojnë një gjare, shojnë futbolistët, që po në ndërojnë me qëfar performancët mirë, e gjitha kjo në një farë mënyre, po i nxita me konë vetvetja. Edhe që për shumë unë e shote e thmija, të thmija jone, familje e shtonë, unë asë njerë nuk ju foli me në një lartësim të historisë të që kësh, se nuk du me të pru, mbi ta, mirë po i shohë që kanë informata, zakonisht ku shkuj me heqë, në bjeshki më nga njerë, Kam bune i pytje ndo njëherë që të ka befasu? Shpesh në pytin gjera që jashtë më ka marrë menja, që ata i kanë dëgju, a legju dikun për luft, për zhvillimet, pra, menoj që mirë është, bënë dhe ma mirë, mirë është edhe në kurikulat, pra, me e vendosh një vend të respektum, të nëse jo është do ditë, çdo herë, po në fillim vitit, në ndonjë datë, me pas, ndryshe thonë një eshi, të shkurtër, vashqish për moshës të mive, për identitetin tonë, për historinë tonë, për ato tre gusë kryesorë, se pse shqiptarët janë shqiptarë, me qka ne identifikohem si shqiptarë, me qka dalohem nga tjertë, pra nuk është diska e keqë, u menoj që ka hapësirë ende. Këtu, kur flasim për brezat e rinë, duhet të përmend edhe diasporën dhe rullin e diasporës, sidomos shqiptarët, si për shembull në vende si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermani, Zvicër, që e dim që janë në numër shumë më të madh. Mendon që ka ndikuar shumë edhe roli i të qëndruarit bashk edhe me diasporën për të ruajtur ata dhe dashurinë e kanë më shumë se na, se na duke këtu, po me të ndëtin duke këtu këto, ne e ndjejm, po me gjatë nuk e ndjejm ndonjë mungesë je këtu. Je aty, je aty, je aty. Ato që kanë shku brezat që kanë lindë këto, e vujnë.